Shikoje një njeri kur i përfundon interesi jot. Shikoje një njeri kur ngopet me ti, s'ka më, u ka ushqy me ti qaq, s'ka çka me marrë mo. Të ban hasmin ma të madh, të ban kundërshtarin ma të madh, të pa konsideratë, nuk të merr mo as për insan. Dhe kjo çfarë argumenton? Se në zemrat e njerëzve ka zemra ujqi. Shikoje një njeri kur i përfundon interesi jot. Shikoje një njeri kur ngopet me ti, s'ka më, u ka ushqy me ti qaq, s'ka çka me marrë mo. Të ban hasmin ma të madh, të ban kundërshtarin ma të madh, të pa konsideratë, nuk të merr mo as për insan. Dhe kjo çfarë argumenton? Se në zemrat e njerëzve ka zemra ujqi.